Në vitin 1944, regjimi komunist hodhi themelet e sundimit të tij në Shqipëri. Në parullën e luftës kundër armiqve të egër të popullit dhe partisë, u vranë mbi 50.000 artistë, shkrimtar, priftrinj, hoxhallar, intelektual, antar të lartë të Partisë Komuniste. Vdiqën në burgje rreth 9.000 vetë, u burgosës të dënuar politik rreth 18.000 persona dhe u internuan mbi 30.000 të tjerë. Unë fatarati në rëthanat që më kryuan, rëthanat pateke shumë, unë arrita të njohë kush është komunistë. Se mirë babane arrestohet se gjoja bërëgjë, gjësë bërëgjë. Po me mua, që ishe 8 vjeqe, me vlanë 5 vjeqe, me nënën time, që në nduan a shpijën e mua të plashë, në nduan e lanë të plashë, ne që ka këshmë bërë. Po e së mëzdojnë, sa që baba gjoja kështë bërgjë, për gjësë i bërë. Pa i ti vetë mi se donë dhe Shqipërinë, po jo komunistë. Por trakti është lartë e këtu bëj një kasapane vërtet. Shqipëria kishte rreth 40 burgje të mbyllura dhe mbi 50 kampe me punë të detyruar, ku më të dëgjuarit janë ata të Gjirokastrës, Tepelenës, Vlorës, Korçës, Beratit, Elbasanit, Durrësit, Tiranës, Burrelit, Shkodrës dhe Peshkopis. Dy kampet e para u hapën në Krujë dhe Berat, ku nisi internimi klasik tela me gjemba, një territor i rrethuar i gjithë nga telat, që kishte një komando ushtarake brenda dhe të internuarit nuk mund të dilin jashtë këtij territori. Ka shumë pak njerëz që mund të kenë mbetur gjallë nga ky lloj internimi, për shkak të vdekshmërisë së lartë. Më 1953, këto dy kampe u mbyllën. Njërë Burreli që e 120 metro i gjatë, kishte 10 dhomat. 2 dhomat e Naskajet ishin më të mëdha, kurse 8 dhomat e ndërmjene ishin 8 metro e gjysmë në 5 metro e gjysmë. Standard. Kur vajte unë në 63, dhomat ishin 35, 34, 32 vetë. Po, me vite, të më bëra tjerë dhe janë përkohë, statu ishë një pjesë në fillon të lirojë, po një pjesë edhe vdikën gogjatë. Edhe qajnë luan për kampet, që ishë më të kohë, për punë, se kishë e kampe burgjet të tira, punonit. Jo në Balse, jo në Space, jo në... Kishë gogjatë, burgje kampe punit të është. Edhe aty ushqimi jenë, burgjet që qiment. Qimento lartë, qimento anëve, qimento poshtë. Që ishte 25 biruca, 26, po njëra që bërë berbera, që vini më rushin një javë me rojën prezent, dhe i berber, i burgonë. Birucat qenë qartuar, edhe të mi funksiononin, si vënd dënimi për ne që ishin për dhoma. Po tani përse dënoheshit duhet. Po neve dënoheshim me pretekst të më të ndryshme, në më që sharake. Kële vjenë, jenë qesmë, delim në qesmë neve 30 vetën, mi po në fund do jetë njeri. Ska halë pa qenë njeri në fund. Po i dojë që jenë bushë. I fundit, thoshe roja, i fundit e di vetë. Por që din dhe vete, a i kapi për zverë, po futen biruqë. Marë një të ditë të zi. Po të ishte plakë e marë një natë. Por birucat dhe ishin edhe për njerës që nuk i kishin ajtë shumë ata, i kishin me qanë më shumë i natë, sa ta që zdojnë. E njëna ta tani me lejnë të uaj ishe dhe unë. Jo e vure ropinat stremër, të ropinat lishin jashtë, jo vë në venqesën, jo mbajte në koka në jasteku, jo një liber sa lejohet po 2 libra, se lejonin një period koha vetëm një liber në jasteku. Qishim liber me gjutë ruajnë. Me në qofë se do pjesë një pëse lejohet që liber me gjutë ruaj, po o themu. Ati e lejohet me liber me gjutë ruaj, se ata e kishin qartuar burë në Burreli për njerës që do vinin aty bërna e nuk deli gjallë me. Shelma Heku. Ndaj të burgosurve bëhej një trajtim çnjërsor.
janë përdorur këto forma torturash: jeleku, kamzhiku dhe druri, të lënë të pa bukë, ujë dhe pa gjumë, lënja zhveshur në diell ose në të ftohtë, raja me dru deri në rënjen e mishit, kruarja e plagëve të qelbëzuara me dru, varja me kokë poshtë, shtrëngimi i gishtrinjve me pinca dhe tentativa për shnderimin e vajzave. Edhe hepra në duar. Hepra gjermane, po ti mbërthesh në duar në burgosit, pale kur I vinin brapa, e ti mbërthesh mirë, dhe gjermanet kanë parsuse, e pasat t'ja lëvizësh, t'ja lëvizësh, nuk ka të forë. I shofë që është të ngorë shumë, dhe lëvizën duar në aji kapteri, brenda 2 minutave të shumë, dhe më pak vjeti. Ishë në I birus. Po, të putesh në birute që lavroje, ishte behar që sot I shkonaj, pa I të pute në bimë, ku bindet borja, ose në qëzë të bindet borja, ishte temperatura 15 në 0, se bëndet të atë por në vore. E kapterin më pani e se ku më 2 libra, kishe I libri italishun me I fjallor. E në I duhet. Ta mu apsit e 2 libra. Ta shumë zoti kapterët e merë në mëndë ishin pyp, gjithë. Gjahil po pyp. Ta shumë është libri, ta shumë është diksioneri, fjallor. Mirë, baro pun me diksioneri, me fjallor, shpela për në depota, pasë me librin. Ta shumë po falë nuk u vajtima një. Populli nuk mund të duronte përjetësisht tiranin. Prandaj, në 20 shkurt 1991, u rrëzua monumenti Enver Hoxhës, e bashkë me të, I gjithë regjimi komunist. I e parë nga shklevër o që ne të zezë, e shumë aty u blopas në gjahë, mor qanë që ka të mbise në vorezë, pikse me njak provi e me kopasë. Shnur pas që vlëqishtë të mjesë, o fushi pjell panxarë, donë se jorallë shukitin koçka nisave të shpetë. Po kur turistë vinë, u thuet valë, që Robert fjallës lirat moçalishte, me thonjë thanë u rritur e cullak, gjithë balte duke hequr oshtë krabishte, lutë anashitin, rritur në batak, gjatë postu në shushunje e talamishte, në të rojve, godite me dajak.